Rama i prekur nga largimi Gramoz Ruçit, më prenë krahët, më la një boshllëk. Kryeministri Edi Rama shprehur se nuk e ka pritur mirë vendimin e Gramoz Ruçit për dorëheqjen nga Partia Socialiste dhe Politika. Gramozi më tregoi vendimin për të tërhequr nga politika aktive, pata ndjesinë e këputjes së krave. E kuptova se ishte vendim pa mundësi rishikimi. Akoma sot nuk e gjej dot si e qysh të do të mbushet boshllëku i largimit të tij, ka thënë gjatë asamblesë kryeministri Edi Rama. Shoku im i vjetër i armëve më është bërë sipas rastit shok mik. Në gjithë këto vite ka qenë një hije e kujdesshme në krahun tim. Gramoz Ruçi, nuk dua t'ju fshes se kur në fundin e takimeve të panumërta kokë më kokë këto vite, Gramoz Ruçi më tregoi vendimin për t'u tërhequr nga politika aktive, pata ndjesinë e këputjes së krave. E kuptova se ishte vendim pa mundësi rishikimi. Akoma sot nuk e gjej dot si e qysh do të mbushet boshllëku i largimit të tij. Pa këshillimin me Gramozin, do e kishim humbje ndeshje, sigurisht për fajin tim. E di se si do të mbetet deri në ditën e fundit në detyrë këshilltari im i besuar. Askush nuk është i pazëvendësueshëm, e di. Po di edhe që jo gjithkush është lehtësisht i zëvendësueshëm. Duhet një kohë konsiderueshme kur kjo ndodh, se nuk ndodh gjithmonë. Ty ish në politikë të dish të dalësh është art më vete. Dhën Zotit ta kem edhe unë dhuntin e këtij arti. I dashur Gramoz, janë shumë vite punësh. Kjo jona nuk është punë, por që nga dita e zgjedhjes time bëhen plot 16 vite që nuk kam pasur moment të vështirë që nuk e kam pleqëruar me ty para ndonjë tjetri. T'ja mirënjohës që më ke mbështetur, t'ja mirënjohës për çdo gabim që nuk më ke lënë të bëj. Pa mohuar edhe kontributin e gruas time dhe shoqes tënde Lindën. Dy fjalë për ata që nuk e njohin. Gramozi, e din si që nuk është, enveristi heshtur, konservator, personazh me biçak, labërie në nëmëng, impotent me dosjet e disa çështjeve, pa Instagram e Facebook, por askush edhe shumë mes nesh, nuk e ka ditur që e ka gjetur të shkretin. Dyherë me nga 15 vjet kryetaresht. Në celularin e thjesht të Gramozit ka më shumë numra antarësh partije se sa ka patur numra të gjallësh në regjistrin digital që mban Taulanti. Sikur Fatos Nano, mos kishte Gramozin dhe mos ishte ky që të më mbante mua. Partia Socialiste do t'ishte lëshuar me kohë e me vakë si shalvaret e mia. Do ishte sot si unë, por kur nuk e kisha bërë stazhin e partisë në nënbikëqyrjen e shokut Gramoz, edhe i pari mandat nuk do të kishte ardhur, i treti jo. Tre fjalët e Gramozit u bën fiksimi im.